Me emrin Allahut, më shiruesit, më shibërsit. Dita Ashura është dita në të cilën Allahu shpëtoi Musain alayhi salam dhe popullin e tij duke mbytur faraonin dhe ushtrinë e tij. I dërguari i Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, e agjëroi atë ditë nga dashuria dhe vëllazëria që kishte për Musain alayhi salam dhe si falënderim për Allahun e lartësuar se shpëtoi dhe ndihmoi Musain alayhi salam. Është transmetuar në hadithin e nderuar agjërimi i ditës së Ashuras duke llogaritur shpërblimin tek Allahu që të shlyejë gjunahet e vitit të kaluar. Është e pëlqyeshme agjërimi i ditës së 9 bashkë me të 10-ën e muajit Muharram për të kundërshtuar veprën e jehudëve, sepse edhe ata e agjëronin ditën Ashura. Nuk lejohet që atë ditë të veprosh atë që veprojnë disa prej atyre që shpikin në fe, duke e marrë këtë ditë si ditë fatkeqësie, ku vajtojnë dhe torturojnë vetët e tyre për shkak se në atë ditë është vrarë Huseini bin Ali, Allahu qoftë i kënaqur me të dy. Mërzitja jonë për vrasjen e Huseinit, Allahu qoftë i kënaqur me të, duhet të shoqërohet me durim, për këtë sprovë të llogarisim shpërblimin e durimit, si dhe të kënaqemi me saktimin e Allahut dhe jo duke bërë vepra të tilla. Për kujtimi i ditës së Ashura na fut në zemra shpresën e optimizmin dhe ngre lart anën shpirtërore se ndihma e Allahut dhe shpëtimi prej vështirësive janë afër, se Allahu do të shpëtojë miqtë e tij dhe robërit e tij besimtar dhe do t'i shkatërrojë të padrejtët. Edhe nëse vënohet, shpëtimi dhe triumfi patjetër do të vijë, sikurse shpëtoi Musain alayhis salam dhe mbyti faraonin.